الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Falenderojmë dhe lavdrojmë Allahun fuqiplot dhe dërgojmë salavat dhe selame mbi të dërguarin e ti të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti fisnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vlezër të ndershëm, vazhdojmë me ligjëratat javore të cilat i mbajmë ditëve të mërkura pas namazit të jacis. Ligjërata e sodit ka të bëjë me ngurtësimin e zemrës, edhe atë e shikuar në një prizmë të veçantë, apo në nënhijen e fjalëve të Ibn Kaimit rahimehullah, të cilat i ka përmendur në librin e tij El Fawaid. Ibn Kaimi e dini kush është, më thonë prej dietarëve, ndoshta më të mëdhej që i ka njohur historia e muslimanëve. Dhe prej djetarve në cilët Allahu ka lëshuar më shumë të i bereqet, flasë për librat e ti të cilët në kanë ngel pas neve, pasi që Allahu subhanu e tala i ka bërë sebep pra për udhëzimin e shumë njerëzve, jo vetëm nga jo islami në islam, po edhe ata që janë brenda islamit në sunet, në kuptimin e menhegjit të sakt dhe të vërtet. Pa u vënuar shumë, shkurtimisht rreth librit El Fawaid, është libër që përkthehet dobit në shumës, do me thonë El Fawaid është shumë si fjales fajde. Fajde dhe të thot dobi në aspektin gjuhësor. Ndë njëherë në terminologi përdoret për kamatën, sepse është shtes. Mirë po ne flasim në aspektin gjuhësor, do me thonë El Fawaid është dobia. Dobi, çfarë do dobi e tjetë? E ky e ka për qëllim dobit në dituri, në ilm, do me thonë qëllimi i këtij titulli është dobit ndryshme në ilm. Edhe libri nuk ka ndonjë renditje të caktuar, po është një form ditari apo një form shkrimi i Ibn Kaimit, që sa herë që ju ka kujtuar një dobi apo e ka dëgjuar dikund, sidomos nga mësuesi i tij më i dalluar Shejhul Islam Ibn Taymija rahimahullah, sa herë që e ka dëgjuar një dobi, e ka hasur ose ju ka kujtuar thjesht një frymëzim i çastit, e ka shkruajtur në këtë libër. E ne tash do të flasim për pjesën ku folën për ngurtësimin e zemrës. Më thonë rreziku i ngurtësimit zemrës dhe mënyra se si të pastrohet dhe si të zbutet zemra. Në fillim thot Ibn Kaimi rahimahullah, thot: "Ma duribe abdun bi ukubatin a'zam min kiswatil qalb wal but anillahi subhanahu wa ta'ala." Thot, robi nuk është goditur me ndonjë dënim më të rond dhe më të vështirë se sa ngurtësimi i zemrës. Më thonë kjo temë që ka e rëndësishme, sepse ngurtësimi i zemrës është dënimi më i madh që e lëshon Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë botë kundër robërve të tij mëkatar. Ngurtësimi i zemrës dhe largimi prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra këto gjëra dhe largimi prej Allahut vjen për shkak të ngurtësimit të zemrës. Ngurtësimi i zemrës shkakton që njeriu të jetë larg Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse kur ngurtësohet zemra, çka do të thonë? Vuloset. Nuk i bën dobi këshilla. Nuk i shkon dërmend të pendohet dhe nuk e kreh që të bëj ibadet. Kjo është ngurtësimi i zemrës. Më thonë, zemra mo nuk e vdekur, zemrë e vdekur. E kjo është dënimi më i madh që mund të përjetoj robi. Shpesher njerëzit, më thonë, mendojnë se dënimo vetëm diçka materiale që e shë. A, po filoni umbit të bo më kate, ama nuk për dënon Allah. Veturën e ka të mirë, shpijen e ka të mirë, pare ka, këtë mirat i ka, ama nuk përshohëm se ka dhe një dënim. Për herë kërë shohëm vetëm zgërdhindet, veçri të qesh, këtë i shka, a mërvesh. E kjo, a do me thonë se Allah se ka dënuat, jo vlej dashur, ndoshta e ka dënimin më të madhë, jo ndoshta, për shumicën e rasteve kështu ndodhë. Ngurtësimin e zemrës, kjo është dënimi më i madhë. Andaj thuhet se njërit prej djetarve, një njeri ja ka bo një pytje, i ka thonë,
Une po i bëj dhe mëkate ndaj Allahut, ama nuk e vrej se po më dënon Allahu, nuk e shof dënimin e Allahut, apo? I di se i kam dhe mëkate, se cili e din halin e vetë. Ama thot nuk po më dënon Allahu. I thot këti djetarit. Djetarit ja këthëm për gjigjen dhe i thot, o ti njeri i thot, andjen lezet në ibadet, andjen knetësi kur falesh, ose kur agjeron, andjen knetësi, apo duket si diçka e rëndë. Menzi se e kryen, si është halli i zemrës tënde? Thot vallaj nuk. Moti s'kom ndjek knatësinë namazit. I thot po Allahu është duke të dënuar, mirë po ti nuk e kupton. Allahu është duke të dënuar, mirë po ti nuk e kupton. Më thon ka edhe dënime maneuje që i thojnë në gjuhën arabe. Dënime jo fizike kështu direkt, po dënime shpirtrore. Andaj ngurcimi i zemrës është prej këtyre. Dhe sa më shumë që ngurcohet zemra, Allahu na ruajt, aq më shumë robi zhytet mëkate dhe aq më pak bën ibadete. Nëse ka qenë ibadetxhi, duke i ngurcuar zemra, i lën ibadetet. Se kjo është, do më thonë, aksion dhe reaksion. Ngurcohet zemra për shkak të mëkateve. Kur ngurcohet, shtohen mëkatet. Ngurcohet zemra për shkak të lënjes së obligimeve. Kur i lën obligimet, ngurcohet. Kur ngurcohet, hala më shumë çon që t'i lësh obligimet. Më thon ka ndërlidhje mes kësaj edhe asaj. Për këtë shkak, kjo është prej dënimeve më të mëdhaja që mund t'i përjetoj robi që t'i ngurcohet zemra. Pastaj fjala e radhës e Ibn Kaimit. Dhe këtë i ka bën në formë të pikave, do më thonë pika e pare, dyta e treta, për këtë temë ka folë mirë po në formë të nga një fjali, apo nga një fjalë turt. Fjala e radhës thot, hulikatin nar li idhabet il kulubel kasje. Thot, gjehnemi o kriju për t'i shkri këto zemrat, e ngurta. Me thonë rrezik, nëse e ki zemrën e ngurt, vetëm xhehenemi do ta zbut atë, nëse i shkon Allahut subhanahu wa taala në atë gjendje. Pastaj thot, ebadul kuluban illah, el kalb el kasi. Pastaj thot, zemra që është më larg Allahut është zemra e ngurt, e ashpër, e egër. Është zemra që është më larg Allahut subhanahu wa taala. E kur është zemra larg Allahut, shka ndodh? I afrohet shejtanit, u alejhu dhu billah. Në me thonë, kjo është si hyrje që e tregon në rëndësinë e temës, apo rrezikun e kësaj dukurie që është ngurcimi i zemrës. Tre gjëra, apo, kjo është dënimi më i madh. E dyta, xhehenemi është krijuar për këtë lloj të zemrave, të ngurta. Dhe e treta, kush e ka këtë zemrë është larg prej Allahut subhanahu wa taala. Nuk mund të jetë rob i afërt me Allahun subhanahu wa taala. Andaj Allahu subhanahu wa taala me këtë cilësi i ka cilësuar jehudit. Me këtë cilësi i ka cilësuar ehlu kitabët në përgjithësi me ngurtësim të zemrave. Pastaj, tek fjalia e radhës, e përmen një cilësi, apo një shenjë, se apo të ngurcohet zemra ajo. Dhe për këtë temë kanë nevojë gjithë muslimanët. Ndoshta ata që janë udhëzuar disa vite, kanë më shumë nevojë se ata që janë të rinë në udhëzim. Sepse njeriu kur i rinë në udhëzim është ma i vrullshëm, ma i pastër, imanin e ka ma... Në me thonë, zemrën e ka më të pasën përgjësi. Ndërsa me kalimin e kohës në udhëzim, e kapë si një lloj gafleti. Me thonë, fillon pak të dembelizohet, ose të tihup ajo, aj vrulli, aj vullneti. Për këtë shkak, edhe ka nevoj për këtë temë. E cila është shenja, një ndër shenjat më kryesore, se është zemra e ngurtë apo jo. Thot i Ibn Kaimi, idha kasal kalb kahutati lajn. Kur ngurcohet zemra, thahet syri. Kur ngurcohet zemra, thahet syri.
Dhe me thonë prej shenjave më të mdhaja se zemra është ngurcuar është se syri nuk lëton. Dëgjon ajetet e Kur'anit nuk lëton. Dëgjon dhe e përkujton dënimin e Allahut nuk lëton. Dëgjon për shpërblimin e Allahut dhe e përkujton ato për sëri nuk lëton. Kjo është prej shenjave se zemra është duke ngurcuar. Sepse po thot, kur ngurcohet zemra, thohet syri. E kanë një lidhje, kur zbutet zemra, syri lëton. Kur ngurcohet, thohet syri. Kur ngurcohet, thohet syri. Kjo është prej shenjave, dhe se cili prej nesh duhet të shohë vetë vetër, sa gjendet këtë shenja, jo. Sepse meselja është e rrezikshme. Pastaj tregon sebepin se pse ngurcohet zemra. Në fjalinë e radhës i tregon shkaqet e ngurcimit zemrës. Thot kiswatul kalb min erbati eshja i dha gjawes të lkadr el haqe. Thot ngurcimi i zemrës vjen prej katër gjërave, nëse e te i kalon nevojen në këto katër gjëra. Katër sende, nëse e te pron me to, ngurcohet zemra. E para është ushqimi. Nëse han shumë ushqim, e te pron me ushqim, ke nevoj për kaq, han ma shumë. Më thonë, e mbush barkun me ushqim, të tepërt. Kjo është e para që shkakton që zemra të ngurcohet. Për këtë shkak, prej gjërave që mëse shumë të indikojnë që zemra të zbutet, është agjerimi, edhe farz, edhe na file. Pse? Pse agjerimi e lehtëson trupin nga ushqimi i tepërt. Dhe kjo e bën më të lehtë për ibadet. Po ashtu e largon ndikimin e shejtanit. Ndërsa ushqimi i tepërt, teprimi me ushqim, e bën të kundërtën, e rëndon trupin dhe e ngurcon zemrën. Andaj thuhet se njëri prej dietarëve, në këshillat që u ka dhënë nxënësve të vet, të rinj, domethënë talebet që kanë mësuar taj, ju ka thonë mos hani shumë, ushqim, sepse do të pini lëngje shumë. Dhe do të fleni shumë. Mos hani shumë, se do të pini shumë, do të fleni shumë. E kur të fleni shumë, do të humbni shumë. Më thonë, kjo është ndërlidhur njëra me tjetrën. Andaj gjëja e parë që shkaktoi ka ngurcimin e zemrës është teprimi në ushqim, në ngrënie. E dyta është gjumi i tepërt. Fjetja e tepërt. Më thonë, normalja sa është, për shembull medicinalisht, 7 deri në 8 orë në ditë, jo, ai flen 2-13 orë, 14 orë për shembull. Si shembull, edin, kjo shkakton ngurcimin e zemrës. Më thonë fletja e tepërt. E treta është muhabeti i tepërt, bisedat e tepërta. Më thonë teprimin në folje, vetëm fol. Kjo shkakton që ti ngurcohet zemra dhe e katërta është teprimi në ndej me njerës. Shumë rinë me njerës brenda ditës. Se ndeja me njerës pasaj shkakton që të foli shumë. E folmja shumë shkakton që të gabojsh shumë. Më thonë të ishë në gibet, ose në talje, ose në lojet e gabimeve që bëhen kur qëndron shumë me njerës brenda ditës. Andaj këto katër gjëra shkaktojnë ngurcimin e zemrës. Ushqimi i tepërt, gjumi i tepërt, biseda e tepërt dhe qëndrimi i tepërt me njerës. Thot, një ashtu si kurse, trupi kur së muret, dhe më thonë, një ashtu si kurse kur së muret trupi, thot nuk i bën dobi dhe nuk e kërkon ushqimin dhe pijen. Apo, kur së muret trupi, i hum boreksi, nuk e ndjen lezetin e ushqimit dhe të pijes dhe nuk e kërkon dhe nuk ja fiton dobin nga ushqimi ashtu si është kur është i shëndosh. Po ashtu thot edhe zemra kur së muret, nuk e kërkon ushqimin e saj, e humb oreksin nga ushqimi dhe pija e zemrës, e që janë ibadetet. Dhe po ashtu nuk i bën dobi një ashtu si kurse kur është e shëndosh.
nuk i bën dobi një ashtu si kurse kur është e shëndosh. Pse? Sepse është smur, e kanë buluar, do me thonë pluhni i mëkateve. Apo e kanë nxirë, si e ka përshkruajt për Pejgamberi a.s. se mëkatet e lën ka një pik të zezë në zemër. Dhe nëse shtohen e nxinë, e mbulojnë, andaj edhe nuk depërton tek ajo drita e udhëzimit, drita e ibadeteve, drita e veprave të mira. Pastaj e tregon në formë përmbledhëse shërimin nga kjo smundje apo nga ngurtësimi i zemrës. Thot men erade safa e kalbihi felju thirillahe ala shehuatihi. Fjali e shkurt, mirë po me domethënjet madhe. Kush dëshiron pastrimin e zemrës së ti, pastërtin e zemrës së ti, letjep për parësi Allahut para epshit të ti. Letjep për parësi Allahut para epshit të ti. Fjali e shkurt, apo mirë po me domethënjet të madhe. Tek besimtari, feja e ti është mbreti, ajo që urdhron, e jo epshi i ti. Epshi i ti nuk mohohet, ekziston, madje është i dobishëm nëse kanalizohet në halal. Mirë po nuk është mbreti, nuk është epshi që ka thot qatë të bëje besimtari me njerë. Nuk është kështu të besimtari. Të besimtari numër një është Allahu Subhanu Tala, feja e ti. Kurse epshi është po është këtu. Kur e nxit diçka epshi, e shikon atje, se a e knaq mbretin e ti kjo gjë apo jo. Nëse e knaq, nuk o problem, ja liron rrugën. Nëse nuk e knaq, e pengon. Me thonë, epshi të ka i është në pozitën e shërbetorit. Nuk është në pozitën e udhëhecit dhe të mbretit. Andaj, thot Ibn Kaimi rahimahullah, nëse ti dëshiron që të pastrohet zemra jote, kështu vepro. Epshin vendojen pozitën e shërbyesit, ai i cili ti kryen shërbimet. E mos e vendo në pozitën e mbretit, e udhëhecit, të ati i cili të dirigjon ty, të kallëzon se ka të shkojsh, anë gjatë të anë majsht. Mos e vendo epshin në këtë pozitë, sepse kjo do të shkaktoj pastaj që të ngurcohet zemra, apo? Dhe e kundër ta, nëse nuk është në atë pozit, atëherë do të pastrohet zemra jote me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot, zemrat që janë të lidhura me ndonjë lloj epshi, janë larg Allahut aq sa janë të lidhura me këtë lloj të epshit. Sa më shumë që zhytesh në një lloj të epshit, aq më shumë je larg prej Allahut subhanahu wa taala, dhe aq më të ngurtë e ke zemrën tënde. Sa më shumë do të thonë që zhytet njeriu pas kësaj dhunjaje, aq më shumë është larg Allahut subhanahu wa taala. Për shembull, ai i cili e ka vetëm një mëkat, nuk është i njëjtë me atë që i ka 10 mëkate. Ai është hala më larg, zemrën e ka hala më të ngurtë. Andaj kjo është proporcion i zhdrejt, mund të themi. Më thonë, sa më afër kësaj, aq më larg asaj. Pastaj thot, zemrat e njerëzve thot janë sikurse enë të Allahut subhanu teala në këtë tokë, në të cilat Allahu e vendos besimin, devotshmërinë, e kështu me radhë. Dhe thot, prej këtyre enve, më të dashurat e kaj janë ato që i kajnë këto cilësi. Enët që janë më të lëmuara, më të ndritshme, ato që janë më të qëndrueshme, më të fuqishme, që nuk thehen lehtë, po janë të qëndrueshme në ato për të cilën shërbejnë. Dhe cilësia e tretë janë më të pastërta. Më thonë, më të buta, më të qëndrueshme dhe më të pastërta.
Kështu pra edhe zemra. Zemrat më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala janë zemrat më të mëshirshme. Dhe zemrat më të qëndrueshme, që nuk janë të luhatshme. Ka frynera, si thot populli. Sot njeriu më i devotshëm një nesër fasiku më i madh. Sot në xhami, nesër në diskotekë atje. Këto lloj zemrat luhatshme që nuk janë stabile, nuk janë prej zemrave më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala. Tek Allahu janë zemrat stabile, do të thonë serioze, të qëndrueshme në atë që e kanë zgjedhur. Dhe cilësia e tretë më të pastërta, që më pak janë njollosur prej mëkateve, më të pastërta. Pastaj thotë se prej shkaqeve, thotë shegalu kulube humbi dunja, walau shegaluha billahi wa daril akhira, le gjalet fi me ani kelamihi wa ajatihi. Thotë problemi njerëzve, ku qëndronë? Problemi njerëzve qëndronë se zemrat e tyre i preokupuan shumë me dunja. Më thonë, Pambiri a.s. ka bo dua, wala te gjali dunja ekbera hemmina. O Zot, mos e bën dunjon brengën tonë më të madhe. Nuk bën që dunjoja të jetë brenga më e madhe. Sepse kur të jetë dunjoja brenga më e madhe, do të bëhet sebeb që bësh mëkat sebeb pasaj. Sepse e kje numër një, në listën e prioriteteve e kje numër një. Të besimtari s'bën të jetë kjo. E të qenurit e kësaj, dhe më thonë, brenga më e madhe, shkakton që njeriu pastaj çka të ngurcohet zemrat, largohet prej Allahut subhanahu wa taala. Më thon kjo është prej sebepeve të ngurcimit të zemrës. Thot sikur ndodhte e kundërta, dunjoja ishte thjesht një nevojë e tyre, jo numër 1 në ranglistë. Po thjesht një nevojë thjesht që duhet kryhet. Kurse sikur ishte numër 1 Allahu subhanahu wa taala, feja e tij, dhahireti, jo dunjoja. Thot atëherë Allah do t'u hapte atyre dyert e urtësis, e kuptimit të fjalëve të ti. Dhe do t'u anëzirte thesaret e këtyre domethënjeve. Sikur ata ta bënin të kundërtën, domethënë, sikur mos të zhyteshin në preokupimin me këtë dunjo. Pastaj thot, që t'jetë zemra e urtë, t'ketë urtësi, t'ketë dituri të dobishme, thot duhet që i dha gudhi el kalb bit të dhekur, duhet që të ushqehet me dhikër ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe me përkujtim. Et të dhekur është ma e përgjithshme se dhikri. Et të dhekur përfshin edhe, në më thonë, përsëritjen e diturive që i ke. Në më thonë, kur preokupohet zemra, apo ushqehet me përsëritjen e diturive, me dituri brenda ditës, dhe me dhikër ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe ujitet me meditim, me mendim, rreth fesë të Allahut, rreth krijesave të Allahut subhanahu wa taala, dhe e treta, ua nuk i e minet dagël dhe pastrohet prej gjërave të këqija, ushqehet me përmendje, me përkujtim të dituris dhe të fjalëve të Allahut, dhe ujitet me meditim, me mendim rreth krijesave, rreth ajeteve kuranore, rreth haditheve të pejgamberit alayhis salam e kështu me radhë. Dhe e treta, dhe pastrohet prej gjërave të dëmshme. Do me thonë, largohet prej mëkateve dhe gjërave të ndaluara. Në këtë rast, thot, Allahu i jep ati urtësi dhe i jep dituri. Pastaj thot, jo çdo kush që dëgjon apo transmeton urtësi, është në realitet prej atyre që meritojnë këtë cilësi. Thot, nëse e ka zemrën e pastër dhe vepron si pas kësaj urtësie, e ka zemrën e pastër dhe vepron me këtë urtësi, atëherë thot është prej
prej pronarve të saj. A, nëse nuk e ka zemrën e pastërt dhe nuk vepron si pas kësaj, atëhere është, thot, urtësia është vetëm e huazuar në gjuhën dhe në lapsin e ti. Ska lidhje nëse i bon për shembul 30 postime në internet brenda ditës, ketë fjalë turta, ketë mira, ketë dobishme, nëse ty s'kam bo dobija të fjalë, dhe nëse nuk i praktikon ato, ti e vetëm një, si kurse një mjetë transporti i huazuar, për të që një gjotë vlefshme prejnë këtë vend, prejnë pikën A, pikën B. Apo, vetura me kalë që i thojnë të ne, kalë i para, vetura në basë. Qëka i bënë dobi kalit se ka 30 kg diamanta për shembul në basë? Kur gjo, aje qënë pim pikën A, qënë të pika B, u kry puna, për sëri ngel kalë, apo? Edhe kështu aje që e transmiton diturin, urtësin, shpërndon, qoftë në internet, qoftë kështu, shpërndon fletushka vetë ka ngel kërkundi, gjahil, nuk vepron si pas asaj. Nuk i ka bot dobi në zemrën e ti, ki transmitimi diturisë, nuk është aje urt, nuk është prej atësaj për të cilën, po thot i bënkaimi e kam qëllim une, me pronarin e urtësis. Pronari urtësis, pa tjetët të aketë zemrën e pasër dhe të veproj si pas asaj që të quhet prej njërezve të urtë. Pastaj thot, zemrë, thot, prishet. E bjerë shembulin e zemrës si një ndërtes. Thot, kjo ndërtesa prishet, apo shkatrohet, me dy gjëra. E parë është el emën, njeriu kur është i sigurt, mendonë se e ka të garantun gjenetin edhe rinë rahat, nuk i ka frikë Allahot subhanu e tala. Dhe me thonë është në një gjendje si kur të ketë dë një vërtetim se është pi gjenet live. Kjo thot e prish zemrën, e shkatron, sepse kuron njeri në atë gjendje, i duket vetja perfekt, apo? Nuk mendon se duhet përmirsoj diçka. Dhe në këtë rast, kjo shkakton që ajë mos t'i shtoj veprat e mira, dhe që mos të friksohet prej veprave të këqija, apo prej gabimeve eventuale, sepse është i siguruar, mendon se e ka të sigurum gjenetin. Dhe kjo nuk është cilësi e besimtarve të devotshëm. Besimtarët e devotshëm kanë frikë, nuk janë të sigurt se do të hinë gjenet, po gjithmonë janë mes frikës dhe shpresës. Nuk janë të sigurum, ndërsa munafikat e kundërta nuk veprojnë veprat mira dhe përveç kësaj mendon se e ka të sigurum gjenetin. Kjo pra sigurimi i vetvetes dhe mos pasja e frikës është gjë e parë që shkatron zemrën, e shkatron këtë ndërtesë të zemrës. Gjëja e dytë thot është gafleti, shkujdesi. Çka do me thonë njërë gafil? Gafleti është mos bërja e dhikrit, për shembul. Nuk e përmendë Allahun subhanu wa ta'ala. Kjo është nga flet, nuk i kujtohet Allah. Gaflet është mos bërja i badeteve në file. Kjo është gafleti pak më i letë. A gafleti komplet më i rëndi është që lënja edhe e obligimeve dhe farzeve. Kjo është gaflet. Këto dy gjëra thot e shkatrojnë zemrën, prejnë temel, e prishin komplet. Dhe dy gjëra tjera thot e ndërtojnë. E parë është frika prej Allahut subhanahu wa taala. Të kesh frikë nga Allahu subhanahu wa taala. Pse? Sepse frika të shtyn që të bësh obligimet sa, në mënyrën sa më të mirë. Frika të shtyn që të largohesh prej harameve sa më shumë. Frika të shtyn që ti shtosh veprat e mira na file, vullnetare, sa më shumë. Andaj edhe kjo e ndërton, të më thonë, shtëpin apo palatin e zemrës. Dhe e dyta është dhikri, përmendje Allahut subhanahu wa ta'ala. Në një vend tjetër i bënkaimi e shembulon dhikrin, e shembulon me një palat, i cili është i rrethekuar. Dhe thot, dhikri është si kurse roje të ati palatit, që nuk e lën armikun të depërtoj. Më thonë, dhikri për shejtanin është si kurse roje të palatit dhe murnat mbrojtës, që nuk e lën armikun të depërtoj të këpalati, edhe dhikri nuk e lën shejtanin që të depërtoj të zemra.
Nëse njeriu e lën dhikrin, sidomos dhikrin mëngjesit dhe imbrëmjes, atëherë pallati i tij s'ka roje, zemra e tij bëhet, më thon, fragile, apo e ekspozuar ndaj sulmeve të shejtanit. E nëse nuk ka mburoj, atëherë dihet se armiku do ta dëmtoj. Çdo ditë nga pak, derisa më në fund, më thon, Allahu na ruajt, ndoshta edhe ta largoj komplet prej fes. Pastaj thot, përveç kësaj, e shokil Allahi wa likaihi, përveç kësaj thot edhe përmallimi për Allahun subhanahu wa taala dhe takimin me të. Gjitha këto janë ibadete të zemrës, vëllazni. Gjitha këto janë ibadete të zemrës, përmallimi për Allahun subhanahu wa taala dhe për takimin me të. Që të mendosh, do me thonë, për xhenetin dhe të përmallohesh për atje. Kjo shkakton që të ngjallet zemra. Sa më shumë që e ke parasysh mbikëqyrjen e Allahut, sa i të sheh në çdo moment. Sa më shumë që ja përkujton vetvete se do të takosh Allahun subhanahu wa taala, se vdekja është afër. Dhe ja përkujton vetvetes shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Sa më shumë që kjo ekziston, do të thonë, zemrën dhe në mendjen tënde, kjo më shumë shkakton që zemra të pastrohet. Dhe thot kjo e freskon zemrën. Është sikur se një ajër, një fllad i cili e freskon zemrën, duke ja larguar pluhrin e gafletit. Pastaj e përmend një gjë shumë më rëndësi. Thot, kush e mëson zemrën e ti me përmendje të Allahut, me përkujtim të Allahut, dhe e preokupon me Allahun subhanu otala, thot, zemrë e ti qetësohet dhe rahatohet, pastrohet, zbutet, ndryqohet, zbardohet. Më thonë, kush preokupohet me Allahun dhe përmendjen e ti? Ndërsa thot, kush preokupohet me njerëzit dhe lëshon zemrën e ti në për njerëz, dhe preokupimi ti kryesor janë njerëzit. Çka boni filoni, çka boni faloni, ky kështu, aja kështu, gibeti, përgojimi, thashe themet, apo nëmimja, gjitha këto dhe më thonë, aj preokupohet me njerëzit. Mos flasim në udhubila shpifja e akuzimi e këto e në halamat ronda, më thonë, kur zemra e ka preokupim kryesor këtë gjë, atëherë thot zemra shqetsohet, stresohet, nxihet, ngurtësohet, e kundërta. Për këtë shkak, disa prej selefit apo gjeneratave të parat muslimanve, kanë thonë, përmendja Allahut është shërim për zemrën, ndërsa përmendja njerëzve është smundje për zemrën. Më thonë, prej gjërave të rëndësishme, që ndikojnë që zemrat tona të jenë të buta, të pastërta, ashtu si çdo në Allahu subhanahu wa taala, është që të preokupohemi më shumë me përmendjen e tij, e më pak me përmendjen e njerëzve. Pastaj thot, dije se nuk mund të depërtoj dhe të zënë vend dashuria ndaj Allahut në një zemër e cila e ka në të dhe mbisundon në të dashuria ndaj dunjos. Dhe në këtë dunjo hinë të gjitha gjërat, do më thonë. Nëse një zemër në të mbisundon dashuria ndaj dunjos, sa që bëhet numër një, atëherë dashuria ndaj Allahut nuk ka vend aty. Fillon që të zbehet dhe të largohet. Për këtë shkak, njeriu duhet ta ruaj vetveten e tij. Dhe në këtë më së shumti ndihmon ulja e shikimit. Më thon, më së shumti ndihmon ulja e shikimit. Sepse shikimi apo syri është dritarja e zemrës. Andaj Allahu nuk ka ndaluar vetëm në uljen e shikimit ndaj femrave, për meshkujt dhe për femrat e kundërta. Nuk e ka ndaluar vetëm këtë lloj të uljes së shikimit. E ka ndaluar edhe ulje, e ka urdhëruar, domethënë,
edhe ulljen e shikimit ndaj gjërave të panevojshme që nuk të hinë punë nga kjo dunjo. Ej, filoni i ka 20 vetura, 15 palate, 1 miliard, çka të intereson be ti kusha njeri me i pasur në dunjo? Punë e madhe. Ose pse të zhyte shumë që të shikosh villat e pasanikve? Sepse shikimi i kësaj e shkakton që të shtohet dashuria në zemër për dunjon. Për këtë shkak, ule shikimin, ndaj haramit, po edhe këtë lojt shikimit që është mustehab, apo e pëlqyeshme ndaj gjërave të tepërta të kësaj bote. Ule shikimin, mos i shiko, sepse kjo shkakton që kjo të hyjë në zemër. E kur mbisundon kjo në zemrën tonë, atëherë del prej saj dashuria ndaj Allahut. Andaj tregohet një rast tek muslimanët e mëhershëm se një njeri shkurtimisht po e përmendi që mos zgjatet shumë që ka dashuruar në një femër të krishtere. Pse? Sepse e ka parë, ajo paska qenë shumë e bukur. Ky musliman, ajo krishtere. Ky dashurohet shumë të ajo. Edhe i propozon martesë, ajo thot martoj me një kusht. Që të ndrosh fen dhe të bohesh si kurse unë. Pastaj nuk kanë mundësi që të martohen, ndodhin do pengesa edhe të ditë smuren, sepse qatë shumë janë dashuru të njëri tjetri, edhe kjo femra në shtrat, edhe kjo mashkulli, kjo muslimani në shtrat. Edhe qka bon, subhanallah, atë shumë do me thonë, ja qëronë syt dashuria ndaj asaj femrës këti muslimanit, sa që në fund thot bohem krishter që ta takoj atë femrën në ahiret, bohem krishter që ta takoj atë femrën në ahiret. Më thonë, kjo është shembull konkret se si dashuria ndaj kësaj dunjoje, kur futet numër një, kur bohet, më thonë, kur bohet numër një, del prej zemrës dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe ndaj fesë së tij. Andaj ulja e shikimit nga harami është prej gjërave më të dobishme për zemrën. Më të dobishme për zemrën. Për këtë shkak edhe ajetet e uljes së shikimit, më thonë në surën Nur, bashkë në surën e dritës, që fletë për dritën e besimit në zemrë, kështu me radhë, vinë edhe ajetet e uljes së shikimit. Sepse nuk mund të pastrohet zemra ashtu si duhet dhe si donë Allah subhanahu wa taala nëse nuk ulet shikimi prej gjërave të ndaluara. Apo tha nuk hyn dashuria e Allahut në një zemër dhe nuk e zem pozitën si duhet nëse në të mbisundon dashuria ndaj dunjos. E tash kur hyn dashuria e Allahut në një zemër, këtë rob e don edhe Allahu. E kur e don Allahu një rob, çka ndodh? Thot i dha e habbë Allahu abden, kur e donë Allahu një rob, i stana ahuli nefsihi, e zgjedh e veçon për vetë vetën e ti, e bëndo me thonë prej robërve të veçant të Allahut, u e gjtebahu li me habbetihi, dhe e bënd dhe veçon për të bërë prej atyre që i donë Allahu, dhe të cilët e duan Allahun, wastakhlasahu li ibadatihi, dhe e veçon për adhurimin e tij. Më thon kur don Allahu, çka ndodh? Të veçon Allahu për ta adhuruar atë. Fashaghala hamahu bihi, dhe e bën që preokupimi i këtij robi të jetë Allahu subhanahu wa taala. Më thon preokupimi kryesor numër 1 në listën e prioriteteve të jetë tek ky, se a e praktikon fejnë Allahut, a është Allah i knaqur me të, a largohet prej harameve, a i vepron obligimet e kështu më radhë. E bën që preokupimi kryesor i ti tjetë Allahu, kur Allahu e don një rob. Pastaj, thot e bën që gjuha e ti mës shumë ti të preokupohet me përmendjen e ti, në më thonë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe e bën që gjymtyrët e ti, trupi i ti, mës shumë ti të preokupohet me adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo ndodh pra
kur një zemër është e pastër dhe kur depërton në të dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shkak, nëse ky është pasoja e zbutjes apo mos ngurtësimit të zemrës, më thonë që preokupimi i robit jetë preokupimi numër një jetë Allahu, që gjuha e ti mësë shumë ti ta përmendë Allahun dhe që veprat, gjymtyrët e ti mësë shumë ti të veprojnë adhurimin dhe Allahut. Nëse kjo është pasoja e zbardhjes, e zbutjes, e pastrimit të zemrës, atër e kundërta me të kundërtën. Nëse një njeri nuk është i tillë, që nuk e ka Allahun, dhe me thonë, preokupimin numër një, dhe nëse nuk i kryen me gjymtyrët e ti, obligimet karshi Allahut, dhe nëse me gjuhën e ti nuk e përmend më shumë ti Allahun, atër kjo është prej shenjave se zemra e ti është e ngurtë. Allahu na ruajt nga një gjendje e tillë. Pastaj thot, zemra sëmuret, thot njësoj si trupi. Dhe ky krahasim subhanallahu është shumë më rëndësi tek njerëzit. Sepse sikur njerëzit të kujdeseshin për shpirtin, për zemrën e tyre, ashtu sikur se kujdesen për trupin e tyre, për mirëqenjen e trupit të tyre, vallaj gjendja e tyre do të ishte shumë më e mirë. Mirë po, çka problemi? Problemi jo se ata kujdesen për aspektin fizik dhe neglizhojnë komplet aspektin shpirtëror. Ibn Kaimi po thotë e njëjtë është, vini re, nuk jeti vetëm fiziku, ti ke edhe një zemër, ke një shpirt. Andaj thotë, zemra, dije thotë se zemra smuret njësoj si kurse trupi, e njëjta. Si smuret trupi, që ashtu thotë smuret edhe zemra, s'ka dalim. Njësoj. Pastaj thotë, çka është shërimi i zemrës? Nëse trupi shërohet me ilaçe, me medikamente. Shërimi i zemrës, çka thot? Shërimi i zemrës është tawbja, pendimi tek Allahu subhanahu wa taala dhe elhimje, ruajtja e saj prej mëkateve dhe gjërave të uryera, apo dieta e zemrës. Më thon, nëse trupi shërohet me ilaçe dhe me dietë, do të thon me largimin prej disa ushqimeve që dëmtojnë apo që ngadalsojnë shërimin, edhe zemra e ka të njëjtën gjë. Edhe zemra shërohet me pendim, ilaçi i zemrës është pendimi, dhe ajo që ndihmon këtë është ruajtja e saj prej mëkateve dhe prej gjërave të tepërta. Pastaj thotë dhe zemra përlyhet sikurse pasqyra. Si është pasqyra, duke i ra pluhuri ajo kjo, përlyhet, nuk është e kthjellët, nuk i reflekton gjërat ashtu si kurse janë në realitet. Edhe zemrës thot i ndodh kjo gjë. E si pastrohet, me çka pastrohet zemra, me çka i largohet ai llom, thot i largohet me dhikr, me përmendje të Allahut subhanahu wa taala. Dhe thot zemra zhveshet, si kurse zhveshet trupi. Dhe trupi i zhveshur ne e dim se është më i ndihshëm ndaj faktorëve të ndryshëm përreth. Mund smuhet më lehtë, mund djeget më lehtë, gjitha llojet e dëmtimeve më lehtë, sepse është zhvesh. Nuk ka tesh e cila e mbron. E nëse është luftë, që në këtë rast më shumë gjendja e zemrës me shejtonin i përngjan gjendjes së trupit në luftë se sa në paqe, se shejtoni në stopë e sulmon. Nëse është edhe luft, atëherë trupi i zhveshur mo dihet me një shigjet ose me një embyt. Në luft duhet që plus tesha tjenë tekurta, tjenë që janë edhe më rezistente ndaj sulmeve. Të ketë antiplumb, se përndryshe me një plumb e bëdet në zemër. E në gjajsh me thot është edhe me zemrën. Edhe zemra zhveshet prej teshave dhe prej mburojave të saj. Dhe veshja e saj, me çka duhet ta veshim zemrën që të mbrohet prej sulmeve të shejtonit, thot është devotshmëria. Devotshmëria e vesh zemrën. Përndryshe shejtoni
e bën masakrat zemër, do më thonë sulmon rond dhe godet me goditje vdekje prurse. Pastaj thot, dhe zemra uritet dhe etet, njësoj si kurse trupi. Mirë po thot ushqimi dhe pija e zemrës janë disa gjëra që nuk janë gjashme me trupin, trupi o fizik, dihet, uji, ajo, kjo, lëngjet e ndryshme janë pije, dhe ushqimet e ndryshme janë ushqim për trupin, në mënyrë që t'i kthehet fuqia. Mirë po tek zemra nuk është ashtu. Thot ushqimi dhe pija e zemrës janë këto gjëra. Njohja Allahut subhanahu wa taala. Dihet se gjëja e parë që ushqen zemrën është njohja. Pa njohje të Allahut, pa dituri për Allahun dhe për fenë e tij, nuk ka mundësi që zemra të mbrohet. E dyta është dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala. E treta është el inabe, të kthehesh tek Allahu. Të kthehesh tek Allahu. Për dallim nga tobja, tobja ti lësh mëkatet. El inabe është diçka plus. Përveç se i ke lënë mëkatet, tash kthehesh ka Allahu me veprimin e veprave. Dhe duke munduar sa më shumë që ti afrohesh Allahut subhanahu wa taala. Dhe e katërta është hidme, shërbimi. Shërbimi i Allahut subhanahu wa ta'ala, shërbimi i fesë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto gjëra thot e mbrojnë zemrën ashtu si kur se mbrohet dhe ushqehet trupi. Pastaj thot ke kujdes nga gafleti, nga shkujdesi. Ke kujdes nga shkujdesi ndaj ati i cili jetës tonde i ka vu një e gjel, një afat. Mosu bëni shkujdesur ndaj Allahut, sepse i ka vu një afat jetës tonde. Do t'i vi fundi jetës tonde, andaj ke kujdes, mos e bën këtë punë. Wali e jamike, wa emfasike, emeden. Dhe i cili ditëve tuaja dhe frimarjeve tuaja, jo ka caktuar një kufizim, një numër caktuar. Wa min kulli ma se wahu butun, wala budde leke minhu, dhe mos u trego i shkujdesur ndaj ati për të cilin gjithë kanë nevoj dhe tek i cili pa tjetër që të kthehesh dhe ti dhe për cilin pa tjetër ke nevoj edhe ti. Andaj thot ke kujdes për këtyre gjërave dhe mos u bën i shkujdesur. Ibn Kaimi rahimahullah i përmend edhe shumë pika tjera në këtë, të cilat do me thonë ndoshta janë krejt 3 ose 4 faqe, mirë po kam do me thonë një të madhe. Mirë po për shkak të kohës do të përfundojmë me kaq. Dhe subhanallah, ndoshta edhe kjo është prej shenjave se zemrat tona kanë defekt, se nuk janë të rahatshme, do me thonë as në dhënjen e dituris, ligjeratave, këshillave për një kohë më gjatë, e as në pranimin e tyre për një kohë më gjatë. Pejgamberi a.s. me një rast ka ligjeru prej në sabat deri një atësi, pa ndërprej, veç ka zdry prej mimberit për ta falë drekën, i kindin dhe akshomin. Për ndryshe këtë kjo kohë ka konë ligjeratë. Sota, mund të bëjmë në këtë punë, vallaj jo, asë nuk mund gjejsh ligjeruës që ligjeron gjithë ditës, pas nuk mund gjejsh dëgjuës që të dëgjojnë të rëditën. E aqë më shumë nëse tema është e thatë, si që thojnë të ne, si kurse kjo e sodit, që s'ka tregime interesante, ngjarje, histori, do me thonë ka ndodhi, ka thonë, ka vrajë, ka... To e në më rëndësi, mirë po këtë gjera, mësimi i këtyre, janë edhe më të rëndësishme. E kura dersi më i thot, aq më e rëndë bëhet, edhe shpjegimi i dersit, edhe dëgjimi i dersit. Sidomos në kohët tonë, Allah na e përmirësof gjendjen, për këtë shkak, për shkak të kohës që mos gjatet shumë, edhe për mua, edhe për ata që e dëgjojnë, do më thonë, e përfundojmë me kaq. Lusim Allah subhanahu wa taala që të kemi dobi nga ajo që e tham dhe e dëgjuam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.